të Kosovës për të reguar se të ke fundit jemi të njëjtë, jemi të barabartë edhe tek kutitë e votimit, edhe tek shërbimi para qytetarëve. Është me këto Drita Abdullah Hoxha, na është bashkuar zotja Ana Merosi, kryetari i Komisionit të Pavarur të Mediave. Mirëmëngjesi, edhe mirëserdhe. Mirëserdhe. Nga Komisioni i Pavarur për Media, po njëkohësisht një përvojë të mirë të smushme për cilën do të flasim sigurisht edhe nga KQZ-ja dhe një mirë dhe, si më thon, organizimin e brendshëm të KQZ-s. Po dolim te kjo, si ju duket që edhe është normale, në fakt edhe duhet të ishte normale që edhe kandidatët për kryeministër, edhe mbarësit e listës, presin, rrasin, gjithë qytetarët e tjerë. Ata tani, a bojë thyrje ligjore, ajo marrët prej ligjit KQZ-s në raport me KQZ-n. A bëni ju thyrje ligjore dhe shkelje që e qitni, keni punë me neve. A kemi qenë korrekt dhe rizash? Absolutisht po, tani për mos me bo qenë selektiv edhe gjithë, për arsye se ka është një keq kuptim që do që tjetë, dhe ka qenë është për cilë që çështja e mbulimit të kandidatëve në këtë rast edhe të liderëve të partive mos të transmetohen ose mos përfshihen. Në fakt ligji shumë mirë precizon këtë dhe është një nen aty që thotë çdo material fjala vjen në raport me KPM-n për të transmetuar, por në raport me KQZ-n është që KQZ-ja mirët me subjektet politike, por është i njëjti ajo ngjizja e KPM-s në ligjin për Mirë, si ka pasur një paçarsi tek heshtja zgjedhore se kur duhet të